Asgjë nga ato që kemi shpalosur nuk përbën premtim, po përbën një angazhim. Asgjë prej tyre nuk është në vetvete, por është pjesë e një plani të tërë masash, dhe vetë platforma jonë për energjinë është pjesë e një plani të madh ekonomik. Dhe duke u bazuar në përvojat më të suksesshme, të cilat janë të dy llojeve. Janë përvoja suksesi, ku siç e cekët dhe vetë, shtetin e keni pasur alat në një mision për bashkët, jo ortak, po alat, dhe është po kështu sukses të mbijetosh ku shtetin e ke armik, apo e ke alat që të futet me zorë, me dhunë në xhep, apo në aksione, apo të zhvendos me dhunë biznesin nga energjia apo prodhimi drejt trafiqeve të paligjshme me koston që paguajnë pastaj që u përmendë edhe nga ju. Problemet besoj i parashtruam shumë qartë. Analizën e këtyre problemeve kemi 2 vite që e bëjmë. Zgjidhjet tona janë zgjidhjet që funksionojnë. Problemi i parë, do keni një derë. Jo 1.000 derë ku të shkoni të trokisni. Dhe o derë nuk do hapet me kafe, me zarfa, me telefonata apo me miqësi. Por do të garantojmë transparencë totale si pas përvojave më të mira, antikorrupsion dhe transparencë totale, që ajo derë të jetë dera shërbimit nda jush. Dhe shërbimi vetëm që do kërkojmë ne nga ju, janë këto 15.000 vendet e punës që keni hapur, ku ndërtuat këto që keni deri më sot. Ti dy fishoni. Shërbimi vetëm që do kërkojmë nda jush, është bëni pjesë mbi bazat e konkurencës drejt të një tregu të liberalizuar, që të ulet çmimi i energjisë, që është skandaloz për industrinë shqiptare, dhe na e kanë nxjerrë 95% të industrisë shqiptare jashtë konkurencës me Ballkanin. Mos bëhet fjalë për gjëra të tjera.